Kryetarja e Bashkisë Shkodër Voltana Ademi, e vetmja përfaqësuese e Partisë Demokratike në 61 bashkitë e vendit, ka deklaruar se zgjedhjet e 30 qershorit po faktohen se kanë qenë zgjedhje ilegjitime, ndërsa ka sqaruar edhe pozicionin e saj në Bashkinë e Shkodrës pas përfundimit të mandatit 4-vjeçar. Sigur se po faktohet fakt, procesi 30 qershorit është një proces që tashmë është shpërfaqur ilegjitim. Kryetarës së Bashkisë së Shkodrës në bazë të kushtetutës i ka mbaruar mandati, ushtron funksionin kryetare e Bashkisë së Shkodrës për shkak të ligjit për veçqeverisjen vendore deri në momentin që ne të kemi zgjedhje dhe duhet të kemi sa më parë për t'i dhënë mundësinë qytetarëve që të zgjedhin. Kuptohet që procedura asnjëri nga ne nuk e di se si do të shkojë. Ngërçet që lidhen me ilegjitimitetin e votimeve të 30 qershorit janë akoma në diskutim. E pyetur për marrëdhënien e saj me Këshillin Bashkiak të dalë pas zgjedhjeve të 30 qershorit, Ademi u shpreh se ka marrëdhënie institucionale dhe se ai Këshill sipas saj nuk përfaqëson shkodranët, por vetëm 6% të tyre. Përfaqësimi i vetëm 6% të zgjedhësve, nëse mund të quhet i tillë, nuk është i mjaftueshëm për përfaqësimin në një organ vendimarrës lokal, sikurse është Këshilli Bashkiak, për të gjithë qytetarët e Shkodrës. Unë komunikoj me të gjithë në mënyrë institucionale të rregullt, në emër të ligjit. Për zgjedhjet e 30 qershorit, Voltana Ademi deklaroi se ka dërguar një padi edhe në prokurorinë e Shkodrës, hetimi i cili sipas saj ka nisur.